Kemi një fake news, si që rezulton, për shkarkimin e Ministres së Financave, komenti jot, kjo, pasaj u mohua nga dy palët, edhe nga Rama, edhe nga vetë Ministria. Tani, unë do të shikoj në dy aspekte, në aspektin mediatik të parë dhe aspektin politik. Mediatik pse? Sepse mjaftoj edhe një portal, Albanian Post ishte portali parë, pakën mua të shumë rezulton, nuk e di nëse ti e ke parë në vënd tjetë, për unë aty e pash, ajo më rezultoj e parë, dhe të gjitha portalet, gjitha televizionet, gjitha gazetet, do të gjithë media shqiptare, nuk tha se filan portal thot se e shkarkuar, por e mori zyrtare gati, sikur atë e kishte, ajo sikur ishte një deklaratë e qeverisë, si një informacion zyrtar i dal nga zyra shtypit e qeverisë. Do të tregon shumë tani për mënyrën se si po funksionon media shqiptare. Mbasi kaloi, po thuaj se një orë, po themi diçka më shumë, kryeministri e mohon, vetë zonja në fjalë mohon, dhe tregon se media shqiptare çfarë niveli profesionalizmi ka tani. Do të thonë, si nuk doli një reporter që janë një pjesë unë realisht i vlerësoj, dhe të thoshte, o prito ta verifikojmë, është i vërtet, asë që vërtet, ku është bazuar, çfarë ka, kishte i burim të dytë, të tretë, po doli Edi Rama aty dhe e mohoi, do të thonë, ka një problem shumë të madh. Imagjinoni me çështje të tjera që ne zihemi nga mjezi ndarë, që është e vërtet, së është e vërtet. Nësa, në aspektin politik, kur gjua ky si live tani, mere me mëndë që Rama edhe e shkarkon. Dhe nuk është një herezi dhe një gjë e zakonshme, dhe ta ndroj. Dhe ta zvëtësoj me dikë tjetë. Nuk është një gjë e zakonshme. Unë edhe të ju kam thënë që Rama mendoj që të ndroj disa njësa dhe të reformatoj kabinetin ti. Dhe kjo është një gjë normale, nuk është një gjë e zakonshme. Ajo që mendoj tani që Rama duhet bëj, modestisht e them këtë, të gjej njerëz të ndershëm. Një sekond, okay, do kaloj më dha aty. Letrim në një moment të ky fakt. Atëherë, fakti që e hodhi Albanian Post, gazeta portali i Batona Gjiut, edhe të gënjen, sepse Batona Gjiu është një lloj eminence gri i Edi Ramës. Gjithashtu, tani, a ka qenë ky një diversion i Batona Gjiut ndaj Edi Ramës? Apo ka qenë një diversion i Ramës në përmjet Batona Gjiut, kjo mbedhet për të parë. Përsa i përket profesionalizmit, harroi ato kohë kur ti ke qenë drejtor gazetash dhe drejtues emisionash, sepse sot kriza e shtypit e bën të pamundur pasjen e personelit dhe gjitha gjithsesi profesionalisht është një... Po kjo tregon edhe hermetizmin e qeverisë, e cila nuk komunikon në asnjë farë mënyrë me shtypin. Kjo të regon edhe problematikën e saj. Gjithsesi, jemi në një, a të regon kjo një loj krize të shoqërisë më tepër se sa të qeverisë? Shoqëria jonë tani është në krizë, ne kemi disa kriza, dhe është gati kështu United kriz të krizave shqiptare. Qeveria është në krizë, media është në krizë, që të thua që opozita është në krizë është shumë pak. Opozita nuk është, it does not exist, është më rënd akoma. Kështu që në këtë shumatore, në këtë, po themi, një përmbledhje të këtë shumë krizave, Rama ka luksin edhe të bëjë atë që the tim parë, që mund të bëjë dhe një diversion. Por, mendoj që mbledhje asambles do kishte efekt dhe do kishte ndikim të elektorati ose më saktë në opinionin publik, nëse Rama me vërtet do të kishte seriozisht që të ndërmerte nisma të reja, jo thjesht vetëm reformative, sepse atë bën dhe është gjë më e thjeshtë, se mund të ketë në një kundështi apo në një problem, aty shumica e ministrave marrin vesh kur i lexon emrin Edi Rama. E dim gjithë, nuk është në një habi kjo. Rama duhet të zgjedhë ekipe dhe sidomos personalitete me integritet. Tani unë e them shpesh të, nuk po them ata ministra që janë të papëlqyer në popull, që mendojnë që janë të korruptuar e që kanë futur duart në arkën e shtetit. Po po them ministra që i kanë bërë nderë qeverisë, Edi Ramës, PS-së, por edhe Shqipërisë. Si s'ti gjuam një akuzë ne për Milva Ekonomin, do në marim një grua tani, do në
nuk po bëjmë atë të keqin, o, vë bo, këta vjedhin, hajdutet e tjerë. Kjo zonjë, do dhënë, a do ishte e përlyer në atë të inceneratorëve, po në gjithë historiku në Arben Ahmetin, po jam i bindur që çfarë do të ndodhte, Mirva Ekonomi do kishte një lloj integriteti, do kishte një lloj, do ta ruante shumë veten, po edhe qeverinë. Dhe zonjë, figurat e tilla i duhen qeverisë e Tiranës. Shiko, do me thënë, për të qënë i sinqert, paktën me veten time, kjo goca në Ministrinë e Financave mund mos këtë lënë emër të dëgjuar për ndonjë reformë, po të paktën on ka pasur një profil të ullët, ndërkohë kemi ministresha dhe tjera që sa herë dalin bëjnë gropa, do më thënë, paktën memen e kanë të sigur që e realizojnë, sa herë dalin në konferenca për shtyp. Gjithsesi, edhe në Ministrinë e Financave ka pasur përfolje. Kështu që ndoshta... Kjo është arsimuar tani, ajo ka informim profesional shumë të mirë dhe më në fund ama vendosi një ekonomiste në krye të financave dhe jo një të diplomuar për anglisht, por të specializuar me një vit për ekonomist. Kjo ishte sonatura e dikasterit më të rëndësishëm, po themi, në Shqipëri. Edhe para arsia e saj nuk ishte e keqe, më thënë të drejtën, punuar në banka ndërkombëtare, në gjithsesi. Jo, nuk e kisha për Anil Adenën, po e kisha për Arben Ahmetin. Tani, unë ja kam përshkruar. Jo, e kuptova që e kishe për Arben Ahmetin. Po dhe Anil Adena i ka qenë një ministre mirë, le themi për sa i përket profesionalizmit. Me sa duket e ama të paktën e kuptoj që në Ministrinë e Financave nuk mund të ketë voluntarizëm.